Mirë, sot është data 12 tetor, edhe nëse keni kuriozitet se çfarë ka ndodhur në gjithë botën ose për çfarë është e rëndësishme, pse është e rëndësishme data 12 tetor, ne ju vim në ndihmë shumë shpejt me datat kryesore, me ngjarjet kryesore që lidhen me 12 tetorin. Dhe nuk e di cili është ushqimi yt i preferuar, por absolutisht i imi, sidomos për mëngjes, është veza. Edhe unë. Një qikë luqe e zje. Luqe. Luko papashta. Dita botërore e vezës është pikërisht sot me datë 12 tetor. Është një nga ushqimet më të vjetra të njerëzimit dhe luan rol të pazëvendësueshëm në jetën dhe shëndetin tonë. Vezët përmbajnë cilësinë më të lartë të proteinave dhe janë burim shumë i mirë i vitaminës D. Pulës i duan 24 deri në 26 orë për të prodhuar një vezë, ndërsa në vit ajo bën rreth 300 deri në 325 vezë. E teksa e saj duhen pothuajse 26 orë për një vezë, ne na duhen 3 minuta gjys për një vezë të zier jo shumë. Siç ori e ka qef. Për shembull ne hapëm sot programin me pak frëngjisht dhe dihet që gjua frënga është gjithmonë interesante. Po edhe diku pak latinisht aty në mes. Po, edhe po ka shumë shqiptar që gjuhën spanjolle kanë të preferuar në tyre, ashtu sikurse ndodh edhe me ne. Sot Spanja feston feston kombëtare, ndërkohë në Kombet e Bashkuara sot shënohet dita e gjuhës spanjolle. Felicitaciones. Felicidad. Po. Festa kombëtare e Spanjës përkujton mbritjen e Christopher Columbin në kontinentin amerikan dhe kështu një ditë që festohet më shumë vende të tjera latine të botës hispanike, informacion. Gjithashtu është një rast më shumë për të festuar shumë gjuhësinë dhe diversitetin kulturor në këto vende, gjë që është edhe tipari më kryesor dhe gjë më e rëndësishme. Kështu që urojmë mikun ton Armando Vita Carujo, Miguel Sanchez Alvarez Toçi për festën kombëtare të Spanjës. Dhe për të gjithë ju që nga ndonjëherë rëmbeni në informacionet që Isli jep edhe e besoni të çfarë do të kemi ishte sa ju është të kuptoheni. E menjëherë se jemi pikërisht tek gjuhët dhe tek kombet, nga Spanja shkojmë në Gjermani, pasi sot është edhe festa Oktoberfest. Mbajt më 12 tetor të vitit 1810 për herë të parë në Mini të Gjermanisë. Festivali Oktoberfest për të festuar pikërisht dasmën e princit të kurorës bavareze Ludwig dhe princeshës Therese të Saxe-Hildburghausen. Që prej atëherë, ky event tipik mbahet rregullisht duke u kthyer në një nga traditat më të njohura gjermane në mbar botën. Oktoberfest është një festival 16 deri 18 ditor, i cili përgjithsisht organizohet në Mini në bazë të traditës, por jo vetëm në këtë qytet, pasi në mbar botën rreth 6 milion vetë marrin pjesë në organizime të ngjashme e në mosgabofsha unë. Këtë vit organizohet edhe në Shqipëri ditën e shtunë. Shumë interesante edhe gëzuar nëse ka festa, rëndësi ka të festojmë gjithë botën, rëndësi ka se cila është arsye, rëndësi ka të ketë një arsye për të festuar. Edhe vetëm që festoni me nganjë përqafim, me nganjë puthje, me ato që keni aty afër në shtëpi, me këpopini kafen. Alkol nuk kemi po në mos një buzëqeshje për dikë që ju a sjell kafen. Alkol nuk promovojmë se jo. Un po tentoj e shkreta, po nuk më dëgjon njeri. Jo. Gjithsesi, vetëm pas pak flasim program. Sa herë kemi falendëruar Wikipedian për informacionin që kemi marrë në mënyrë kështu të shpejtë. Po si... edhe sa shumë pyetje i drejtojmë Wikipedia sa herë që kërkojmë një informacion të tipit a është i besueshëm apo jo, nga ka burimin, a mund të referohesh. Gjitha këto vetëm pas pak me dy vajzat e komunitetit shqiptar të Wikipedia, si njohim më shumë në program. Ju nuk i dini kush janë ato, ne e dimë dhe i kemi pas pak. Po them pas pak. Ky ishte Unikatil dhe 1 milion rrug, një prej këngëve më transmetuara dhe më të votuara në Top List. Ama sa herë që dëgjoj këtë këngë, kam një dëshirë të pafund për ta ftuar Unikatil në studio edhe për të bërë një pyetje. Nga bëhet? Cila është rruga në fund që zgjodhe? Si përfundim? Miqdashur, siç ju tham, do ju jemi tani me dy prej vajzave të komunitetit shqiptar të Wikipedias, dy vajza të palodhura duhet thon, sepse shpeshherë gjatkohë si ne kërkojmë informacion në Google dhe shkojmë direkt te Wikipedia gjëra para që klikojmë është aty. Shpeshherë mund të ketë informacion që jo gjithmonë është i saktë, megjithatë është gjithmonë në updateim, në po mund të jetë pa në përpunime sipër, ama jemi gjendur të gjithë në situata teksa jemi referuar ndonjë informacioni të marrë në Wikipedia dhe për shumë nga pala tjetër, argumenti nuk ka vletur, ka thënë se është i pasak, ka thënë se jo po nuk konfirmohet, jo po nuk vërtetohet, me gjitha të janë ka shumë përdëruesit e Wikipedia dhe vetëm në gjuhën Shqipe, komuniteti regjistruar është 107.368 përdërues. Shumë, njështë zagonisht shumë. E me ndonim numër më të vogël.
Megjithatë. Po, se jemi gjithmonë më modest në shqiptarët. Po, ne të shkretë. Po ja që s'qen kërka për të qenë kështu. Kemi dhe ja. Në fuqin tonë. Kemi dhe në fuqin tonë. Dy prej filizave, le të themi, fidanëve, çka quhen se kryesor, të një pune vullnetare, të dedikuar të përfaqësuesit të Wikipedia në Shqipëri që merren kanë përshtyrën të gjitha të dhënat, janë Greta Doçi, Jona Rizvanolli, të dyja programuese. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Ju lam pak të prisnit. Ç'është vërteta, po kam përshtypjen e bëjë zgjimin kështu avash avash. Jo, ja, nuk i lam të prisin. Janë të vetme të ftuara që kanë ardhur njësoj me ne. Dhe këtë saktësinë u shpresoj që në orar edhe në çdo që shpresoj ta keni edhe. Do të imagjinoni sa të sakta janë dhe të dedikuar tek puna së tyre. Bravo, ju qoftë patjetër. Faleminderit. Si u zgjuat si fillim? Mirë, shumë mirë, shumë. Tani në punën tuaj. Shumë herë. Në punën tuaj zgjoheni shumë herë si ndani turnet. Po, pak e shumë e njëjta gjë siç erdhëm këtu. Ah, okay, sa mirë. Tani si nisi kjo puna vullnetare? Si u rekrutuat ju për të punuar për Wikipedian? Në fakt për mua ka nisur ca më herët. Un jam prej 5 vitesh që jam vullnetare në Wikipedian Shqip. 5 vjet u bën tashmë. Po, ka nisur gjatë kohës që isha studente, fakt totalisht rastisht. Un jam mbështetëse e teknologjisë lirë, open source e free software. Wikipedia është një nga pjesët më të rëndësishme të këtij lloj komuniteti. Ka nisur me artikuj për shkollën, më duhet për këtë artikuj për shkollën. Dhe gjatkohës që i përktheja nga anglishtja, i hidhe edhe tek pjesa tek seksioni shqip, tek pjesa shqipe e Wikipedias. Po për ty Jona? Për mua ka më pak. Është diku të rreth 2 vjet po bën tani që kontriboj në mënyrë të vazhdueshme për Wikipedian shqiptare. Nisi me idenë që unë mendoj që për të përmirësuar një gjuhë huaj, do më thënë anglishten dhe gjermanishten që zotroj, e mira është të përkthesh sa më shumë artikuj, të lexosh sa më shumë. Pastaj në një nga aktivitetet e radhës që Wikipedia Shqiptare organizonte, për cilën unë e mora vesh në një nga rrjetet sociale, vendosa të shkoj, aty mësova më tepër dhe kështu filloi e gjitha, krijova po. Si ne jemi shumë të qartë me gjithçka është në sipërfaqe të përdorimit edhe të kërkimit në Wikipedia dhe na duket gjithçka kaq e lehtë, teksa mjafton të japim një emër apo një ku di un, një kuptim, gjithçka ne do të kërkojmë, një ngjarje historike do të na dalë dhe përgjithsisht të gjithë i referohen. Puna është ne nuk e dim në fakt se çfarë ndodh pas asaj faqe të parë që ne shohim. Domethënë si është në fakt puna, si mblidhet informacioni, si certifikohet, si verifikohet, si filtrohet, si pranohen njerëzit që mund të gjithashtu të japin kontributin e tyre për të bërë jo vetëm antar, po edhe për të dhënë ndonjë informacion që duhet saktësuar ndonjë pjesë të caktuar. Po, pas Wikipedia simi ne i bërë. Në fakt po, Wikipedia mbahet nga fuqia e komunitetit. Është e vërtet ajo që thua që gjithë njerëzit mund të shkruajnë, gjithë njerëzit mund të hapin një llogari për të kontribuar në Wikipedia. Ne jap, një mëshojmë asaj shqiptare, sepse shohim që njerëzit ankohen e thoni o s'ka informacion të sakte dhe... Se jo gjithë e zotrojnë gjuhën e huaj? Po e vërtet, po plus që nuk duhet të lexojmë vetëm të rinë në Wikipedia, duhet të lexojmë dhe prindrit tanë ose gjyshrit tanë, kështu që pse të mos ja ofrojmë në gjuhën tonë. Ajo që ndodh është në fakt mjafton krijosh një llogari në Wikipedian shqiptare që është shumë e kollajshme, është si çfarëdo lloj llogarie tjetër, madje adresa e emailit nuk është as e detyrueshme. Dhe fillohet hapet artikulli si ç'hapim çfarëdo lloj artikulli tjetër. Po mirë, kjo a bën që informacioni të jetë i rrezikuar dhe le të themi kushdo që mund të ketë dëshirë qoftë për të dhënë informacion jo të vërtetë. Do të ketë mundësin ta bëj. Ta bëj. Po, e ka shkollaj. Por letë mos letë shpresojmë që nuk do e bëjnë shumë. Në fakt po, pa tjetër kesh përdoret. Fuqia që i jep njerëzve kesh përdoret. Prandaj ne sot këtu nuk vim si përdoruese të thjeshta të Wikipedias, po vim si ato njerëzit që kontrollojnë dhe mundohen që të mësojnë njerëzit si të shkruajnë informacionin e mirë. Do me thënë ju jeni dhe polici për Shqiprin, le të themi, që mundoheni që të kontrolloni informacionet për që gjithmonë sakt. Po, ka disa mënyra në fakt si kontrollohet informacioni, pasi hidhet online, kontrollohet nga software-i kur ka faqe, kur ka fjalë banale ose që nuk duhet të jenë. Pra ekziston një database e cili identifikon fjalët banale. Sigurisht. Nuk është se rrini me laps, me letër ju... Rrije dhe me laps. Rrije dhe me laps, pra ka dy lloj filtrash. Po, pasi detektohet ky informacion negativ, i dërgohet një administratori
të verifikoj realisht është i tillë apo jo, pastaj hiqet nga Wikipedia. Dhe ndërkohë që ne flasim teksa vajzat janë anëtarë të Wikipedias, tashmë edhe unë jam zyrtarisht anëtar të Wikipedias. Kemi edhe për ty Islin, qofse. Keni edhe për mua, keni menduar edhe për mua? Nuk keni menduar. Kemi edhe për operatorët. Ja të gjitha të mia. Okej. Që të kuptohemi. Unë nuk lejohem në komunitetin e Wikipedias. Jam për të vënë këtu, shumë mirë. Me qira fjala, keni artikuj në Wikipedia ju ba? Nuk e, jo, nuk e dim. S'kemi, nuk nimi, e keni googluar vetëm. Ne jemi nga ata që s'para kontrollojm për veten. Si, po si googluam sot që ti thonë këtë më? Ç'ke shkruar për mua? O Jona, na shpjegoj pak ti tani në momentin që detektohet një informacion që është i pasakt. Juve ju vjen një lloj informacioni apo edhe zbuloni vet tekse rrini me laps me letër që ka një informacion të pasakt në Wikipedia. Brenda sa kohë arrihet të rregullohet, të përditësohet informacioni edhe për të korrigjuar? Po, tani e mira është që përdorësit e Wikipedias, ata që kanë shumë dëshirë ta vazhdojnë të kontribuojnë në mënyrë në afatgjatë, do më thënë Wikipedia, kalojnë në role. Dhe ne kemi nga prapa njërës që i quajmë administrator. Qa bëjnë ato? Këta administratorët kontrollojnë dhe janë në mënyrë vullnetare, po thuaj se në full time job, që kontrollojnë nëse një artikull ka gabime, ka vandalizma, ka fjalë që nuk do duhej të ishin aty, pra janë të papërshtatshme. Kështu që këto... Kështu që këto njerëz, këta administrator bëjnë kontrollin. Sigurisht e mira është që të kapen në moment, sigurisht, por sa më nuk shkon në shtrirje kohore javë apo vite. Domethënë jo, kapen. Sigurisht, do ishte mirë që mos shkonte brenda ditës, domethënë brenda orës kontrollohen dhe rregullohet artikulli, sepse në Wikipedia shqiptare po dhe në gjuhë të tjera ka rregulla konform cilës duhet shkruajmë këto artikull. Qartë, shumë qartë. Dhe administratorët janë shqiptarë apo keni edhe komunikim me qendrën e Wikipedias? Se besoj vullnetarë në gjithë botën duhet të jenë shumë dhe ka një menaxhim ose një komunikim të gjithë këtyre njerëzve kudo në për botë. Po, ka është komunitet shumë i madh, megjithatë ne jemi anëtarë të grupit të user grupit të gjuhës shqipe të Wikipedias. Kështu që ti komunikoni vetëm me gjuhën tuaj. Jo, sigurisht ne jemi të njohur nga Wikimedia Foundation, edhe për shembull që të jemi sa më në rregull, sidomos kur ndodhin vandalizma ose kur një administrator nuk është mjaftueshëm i sjellshëm për, nuk e di, për t'i thënë dikujt që hey, nuk është okay ajo gjëja që po bën, po shkruan artikuj të këqij, futet komuniteti ndërkombëtar pastaj në lojë, që mos ketë fare konflikt interesi nga Shqipëria ose njihemi bindis nesh edhe do mbrojmë administratorët me njëri tjetrin. E pra nuk qëngër ka ka që letë që ti të deformosh informacionet në Wikipedia dhe prandaj dhe faqa është pa funksisht e klikuar nga gjithë përdoruesit e teknologjis ku pa tjetër që i referohen të pak të nësi shkall e par e marjes informacionit. Pastaj kalojmë të konfirmimet. Tani, gocat e kanë filluar punën e tyre fillimisht me disa artikuj që kanë bëjnë me personajet femra cilat kanë patur një rol në shoqëri. Vajzat. Që kanë patur një rol në shoqëri në shqiptarë dhe më pas puna ka devjuar pak sa në një projekt tjetër, në një qështje tjetër. Apo dhe pse niset me gratë? Po, se jemi vajza dhe të dyja studiojnë për teknologji dhe ka shumë pak vajza që studiojnë për teknologji. Të pak të nuk shu e nisa në fillim fare. Kemi qenë rreth 12 veta në klasë që ishim vetëm vajza, studionim për inxhinieri kompjuterike dhe thonin u ajo dega për djem. Edhe kështu nisi pastaj. Se t'i s'ke parte futa... mekanikat e korpus si femra, prandaj. Ah, shikoj okay. Ca vajza të mekanika. Do kalojmë prandaj. edhe pastaj gjatë kohës që shkruaj në Wikipedia lexoj artikull për vajza për shembull që janë ose për gra shqiptare që janë shumë të rrira dhe artikulli nis me e bia e filanit sepse babai i saj është i famshëm, a thua ti është e famshme për këtë gjë ose bashkëshortja dikujt tjetër. Domethënë kryesisht informacione që nuk ishin në nder të jo, personit jo. Për çka kishte arritur. Edhe kjo ndodh kryesisht vetëm me vajzat që është pak ka dhe me, jo, një sekond, ka dhe me meshkuj, i biri filanit, djali i filanit, vajzon si. Po jo, ti për jetën e personazhit do shkruash patjetër te sesioni për jetën, po nuk duhet nisësh artikullin, ndërkohë që artikullin po e shkruaj sepse Inva Mula është soprano ose një shkencëtare tjetër ka bërë një. Dhe më pas çan doti pastaj e fillon kështu dhe
Po, vazhduam me artikujt, nga 22 janë tashmë rreth 600 artikuj. 600. Po, brenda vitit janë bërë të gjitha dhe pastaj kaluam te edukimi dhe te Glam. Glam është për muzet, librarit që ka lidhe kryesisht me materialet multimedia. Po. Dhe për edukimin është pastaj ne me lehen e Ministrisë së Arsimit sigurisht, shkojmë në përshkolla dhe ju mësojmë nxënësve dhe studentëve si të përdorin Wikipedia në po, edhe si, në shkollë si dhe si të kontribuojmë patjetër. Po, ndonjë konflikt keni patur nga ndonjëherë me ndonjë VIP për shembull që ka dashur një informacion caktuar ose kanë qenë dakord me atë që shkruan. Kanë ndryshuar datën e ditëlindjes. Bleona e ka bër. Oh, diet. Okej, okay, duhet ta kontrollojmë jona këtë. Jo, me personazhe nuk kemi pas, po na shkruaj njerëz që të shkruajmë artikuj për njerëz të famshëm ose po. Po, me qoka edhe ju. Edhe ju me qoka. Si ne. Na shkruajnë te faqja në Facebook. Edhe i themi ne që nuk funksionon kështu, po gjithsesi. Do të thënë jemi shumë të lumtur ta shkruajmë, po na duhet informacion. Ne jemi shqiptar, por nuk funksionojmë si gjithë shqiptarët. Vajzani, ne ju falenderojmë shumë që ishit këtu me mëngjes me ne. Kishim vërtet kuriozitet shumë për të një orë atë se kush janë vajzat pas faqes së madhe të Wikipedias, gjithë informacionin që qarkullon, edhe mënyrën se si monitorohet për të qenë saktë dhe bravo ju qoftë për punën tuaj vullnetare që është e rrallta dëgjosh. Të falë shumë ande kolegeve tuaja, edhe ju më presin të tjera. Dhe ju klikojmë dhe ju shkruajmë. Faleminderit shumë. Ish dashur, ne rikthehemi vetëm pas pak në program, qëndroni me ne. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Ani Bami, këto janë lajmet e orës 8. Arrestohet në Kosovë personi më i përfolur i ditëve të fundit në Shqipëri, Albert Veliu. I njohur ndryshe si Babalja, ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia shqiptare për kallëzim të rrem. Babalja u bë i njohur pas publikimit audiopërgjimit mes tij dhe një personi që pretendoi të ishte Agron Xhafaj, vëllai i ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Veliu u arrestua në qendrën azilit në Prishtinë për llogaritë autoriteteve shqiptare. Fredi Alizoti, dyshuari se ka imituar zërin Agron Xhafaj, të qëndroi asaj që ka deklaruar më parë mbi audiopërgjimin. Mësohet se Alizoti ka deklaruar në prokurori se Babalja i kishte premtuar 100.000 euro që të imitoi vëllain e ministrit të Brendshëm. Ai deklaroi gjithashtu se personi që ka realizuar bisedën në videon e dytë është Florenc Hoxha. Prokuroria do të kërkojë ballafaqime mes Alizotit dhe Hoxhës, personi dyshuar për regjistrimin e videos së dytë. Athina përshëndeti përfundimin e procesit të gjetjes dhe identifikimit e eshtrave të rëndëve grek në luftën e dytë botërore në zonën e Kulcyrës. Në një komunikat për mediat, Ministria e Jashtme në shtetin fqinj tha se përfundoi një proces i vështirë i trashëguar prej vitesh dhe që mbante pezull për shumë kohë marrëdhënie dypalshe. Pas përfundimit të gërmimeve në Kulcyrë u gjetën dhe identifikuan 573 eshtra që mendohet se janë të ushtarëve grek. Aleksandar Vučić theksoi se ideja e tij mbi zgjidhjen e ngërçit me Kosovën është më e mira për të ardhmen e Serbisë, por ajo ka hasur në kundërshtim të përgjithshëm. Kreu i shtetit serb u shfaq i gatshëm për një zgjidhje kompromisi, duke shtuar megjithatë se një gjë e tillë nuk po duket në horizont. Topin praktikisht Vučić ia la popullit serb, duke nënkuptuar se nuk mund ta ndryshojë vullnetin e tij. Shtetet e Bashkuara ngritën akuzën ndaj një spioni kinez që u përpoi të vidhte sekrete tregtare nga disa prej kompanive kryesore amerikane të aviacionit dhe hapësirës. Departamenti i Drejtësisë njoftoi se Yan Yunzu, oficer i shërbimit kinez të zbulimit, u arrestua në muajin prill në Belgjikë dhe më pas u ekstradua drejt SBA-ve. Ekspertët mendojnë se kjo është hera e parë që një spion i qeverisë kineze sillet në Shtetet e Bashkuara për të gjykuar. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.